Faleminderit kryetar, të nderuar kolegë deputet, të nderuara media, qytetarë të respektuar. Sot, kur po e diskutojmë raportin e Komisionit Hetimor Parlamentar për Energjinë, brenda një periudhe të caktuar që pa të marrë si nismë grupi ju në parlamentar, e njën nga ta dhe unë, sincerisht pa të kaluar, si me thonë, atë kriterin e modestisë dhe kërkesës demokratike, dhe për herë të parë, po thuj se jashtë natyrës tonë, insistonim që ta kemë këtë grup hetimor. Dhe sot, kur analizojmë raportin, jam thelli bindun që gjitha pretendimet tona tashmo janë vërtetu, tashmo janë faktu, dhe arsyeshmëria e formimit të këtij komisioni, po del që është jashtëzakonisht me interes dhe arsyeshme edhe për vendin, edhe për sektorin energjetik, edhe për drejtsinë, nëse vërtet kam betur pak drejtësi që mund veproj, por është kontributi veçant edhe për luftën kundër korrupsionit, sepse të dhënat, hulumtimi, faktimi dhe gjithat gjetur atina unë konsideroj që sot apo nesër do t'jenë një objekti trajtimi të luftës kundër korrupsionit. Që është e vërtet atë gjitha pretendime që kemi pasur në atë kohë, jo kështu të faktuara, tashmë janë dëshmuar dhe faktuar 100%, katër ciprisht. Dhe këtë mund t'ju thamë me përgjithësit plot që i keni në raport. Merë në shqyqoni raportin, tabelat dhe përshkrimin faqe 30 dhe 31, pasta i sheni gjitha gjeturat, dhe qka është më rëndësishme që këto dy tabela që përfshin një periudh deri me 31 maj 2021, janë 132.8 milion euro obligime që kanë KEC dhe KESCO ndaj kompanive publike KOSD dhe KEC. Njërin nga pretendimet tona të diskutuara shumë herë në këtë kuvend kanë qenë që kompanit KEC dhe KESCO po operojnë, po punojnë në të njëjtën kohë me paret e taksa paguzve tonë, ndërsa ishin para falimentimi dhe janë kompanit publike ku menagjon qeveria me to, ku qeveria është aksionar. Pra, kishëm një anomali dhe një shkelje procedurale dhe religjore të cilën tashmo e kemi të faktuar. Dëshiroj që spaku të kesh shumë tash të ketë ndryshuar, por jo krejt e mbyllur. Pra, pa punën e këti komisioni hetimuar nuk do të kuptonim ne, as qytetarët, procedurat e gabura dhe të dyshimta të qeveris në raport me sektorin energetik dhe kontratat një bonibore. Tashmo dhe kjo është vërtetuar. Pa komisionin hetimuar nuk do të kuptonin që qeveria ka dhënë mjet e kesh. Kesh kos 40.9 milion euro, ndërso kecit 5.6 milion euro, e në totali bjen që kemi 46.5 milion euro, vetëm brenda periudhës maj 7-or 2021. Pra pakit komision, qytetarët e vendit nuk do të kuptonin realisht mashtrimin që ke qeveri në kontinuitet i ka bon që sot ka nda mjetët direkt kompanive turke. Indëruar kryetar, ju e dini mirë që kjo mazhorancë ka orën pushtet edhe ngërën nga prioritetet e ka pas luften mediatike, populiste kundër kompanive turke. Këtë po kam dëshirë të rikujtoj sepse sot kjo qeveri po subvencionon vetëm brenda një periudhe maj-shtator 26.5 milion euro mjetët direkt në kontot e këtyre dy kompanive. Pas një loj auditimi, pas një loj logarije, pas një loj planifikimi dhe mundoheshin këtu ministrat e linjes që të thonin që përshkon të konsumatori fundit. Dhe tash dele vërteta, dele sinceriteti, dele ajo që ka parimisht une kam ditur, por tani e kemi dhe të faktume. Pra, pa këtë komision hetimuar nuk do të dinim se qeveria ka dilema në mënyrën e operimit dhe të subvencionimit sektorit. Dilema të mëlla në mes të sektorve ndërministror, në mes të sektorit financave dhe në mes të sektorit të ekonomisë. Të shprehur akto i keni në proces verbal nga intervistimi i dy ministrave, spakut, ministrit financave dhe ministrit të ekonomisë. Po pak këtë komisionit i morë nuk do të kuptonin ndërhyrjet politike direkte në regulatorin e energjisë, të cilat edhe kryetari komisionit i shpjegoj ma herët dhe jemi 100% akord. Pak këtë komisionit i morë nuk do të kishim një pasqyrë të qartë për efektin e masave emergjente të shpallura disa herë, zero efekt.
janë të pasqyruara gjitha efektet që pozitive. Nuk do të kuptonim që Keku nuk mund të arsitoj 7 milion euro mjetet ndora nga qeveria, pak të raport dhe pak të komision hetimor, që mbetet qështje e kërkesës dhe e transparentës. Pra 7 milion euro, ekspertët konstatojnë që janë të parësyshme, të parësytura. Nuk do të kuptonim Kekun as mënyrën e operimit dhe as veprimin, as ligjor, as logjik, duke operuar me kompani të palicensuara, duke tregtuar energji me kompani të palicensuara për kundër njoftimeve zyrtare që ka pasur nga data 12 maj e vazhdojnë të operoj deri në kontinuitetin e fundit të këtij komisioni. Pra, pa këtë komision hetimor, nuk do të kishim një pasqyrë reale për kompaninë energjetike GEN. Pra, ky komision ka shpërfaqë realisht të vërtetën qoftë e vjetër, qoftë e re, qoftë aktuale, të një kompanije me bazë në Serbi, e cila ka qenë dhe mbetet operator jashtëzakonisht i dyshim. Po pak të komision hetimor nuk do të kishim dhe njën nga aktert kryesor për këtë kompani Martin Berishën dhe aferat korruptive të cilat natyrë shumë për nabin të grupi maj madhë opozitor gjithësisht të klevizja vetëvendosje apo direkt të kryministri, sepse dhënat në qojnë atje, por e të nëtërheqën nga banka dhe përfundojnë këtu. Mjetët financiare 1.4 milion euro janë tërheqën në banka në sistem ku tash komë qasje qeveria, në binë në konstitim se vinë diri të kabineti kryministri. Dhe asë gjëmë ma shumë përveç që kërkojmë realitet dhe zbordje. Kërkojmë që kryministri, presidentja dhe aktere tjerë të na pasqyrojnë realisht ku kanë përfunduar mjetet e tërhequra nga sistemi bankor. Nga ja që dim të gjithë, e veçanta e këti mafioziteti energjetikur, që kretë mafia energjetike e rëvotet, e tha një ditë një kolegë, dhe ka problem si me ilegalizu mjetet. Këtu, tek mazhoronca dhe kjo qeveri është problem tjetër, si me i tërheq mjetet, se i kanë në konto, i kanë nga geni, i kanë nga puna kshiluse, dhe nuk kemi arsye ku kanë përfundu. Kërkes legjitime e Partisë Demokratike ta dim ku kanë përfundu mjetet. Pro, pakit komision nuk dhe ta kishim të njohur edhe këtë aferë. Shqoni, raporti kanë gjerë pak rekomandime në raport me të gjetura që janë, sepse realisht kemi qenë të blokuar, të sabotuar, nuk kemi gjetë kompromis as intelektual, as profesional me mazhoroncën. Me gjithat, unë e përgëzoj kryetarin e komisionit që ka udhëhequr punën shkëlqyeshëm dhe i kemi disa të gjetura të cilat kemi pretenduar në kontinuitet. 6 pika si përfundimi raportit. Besoni se cilat nga to shkelje ligjore, se cilat nga to ka pasoja ekonomike për sektorin, për vendin, për ekonomin e vendit, se cila e gjetur që është në raportin përfundimtar, është objekt për hetim, objekt për prokurorin. Prandaj konsideroj që grupi jonë parlamentar ka arritur minimalisht objektivat dhe pjesat tjetër mbetet të organeve drejtësisë. Ne do të insistojmë edhe në kontinuitet që këto objektiva dhe këto të gjetra të marrin rrugën meritore ligjore, asgjë ma shumë dhe asme pak. Është te përshqetësuse, kur ne kemi një kaq menaxhim të skajshëm, jo profesional, sidomos në ndërmarrjen KEK, ku janë proces verbale të intervistimit të drejtorit, që sinqerisht jashtë çdo norme etike deklaron, s'kam nevoj për konsulencë, negocioj kontrata një burimore me kompanit jashtme dhe 20 milion, shkoj me dur gjepan, Polonijen, Zagreb, i negociaj vetë, dhe gjitha këto i banë para komisionit hetimor, para komisionit parlamentar në nënbetim. Prandaj, ne ma shumë se sa ti intervistojmë në nënbetim, ma shumë se sa ti respektojmë integritetin e tyre atë sa kanë, nuk kemi mujtë. Oshë qështje përgjithsisë dhe integritetit tyre pastaj se si e nësilur me komisionin hetimor, qoftë drejtori Keku, qoftë ambasadori Berishaj, qoftë edhe aktër të tjerë që janë intervistu për të cilët do të duhej që këj parlament të avoton të raportin dhe të vazhdonin procedurat juridike, sepse këj vend ka një legislacion, ka një kulturë, ndoshta e bresht në disa segmente, po me gjithat, ne e kemi obligim edhe ligjor dhe kushtetus. Konsideroj që
janë plotësuar objektivat që ky raport të përfundojnë durrë drejt